Për pyetjen që më ke bë? No. Për ty? Për veti. Çka feel ti? No. Apo thjesht për ty? Thosh mos kajte për atë. Oh my God. I don't know. No, nuk Po mos e merr për keq. Jo, u kon, a din qysh. Një, nuk e di, jam shumë e mbyllne, nuk di mu shprej. Edhe i maj senet shumë mrena, edhe buhen shumë, se jam shumë e ndishme tjetër anë, a kupton? Edhe ka herë, nuk e di, do më thonë, ka mundësi nuk jam, që u kon ashtë i pika, ne? Amo, Pika. Nashti, I don't know. No. Amo, kjo është punë që e kam me vetën që s'di sa ditë, you know? Arsye pse nuk ka të bëj me ty. It's okay, nuk, it's not that deep me një. Okej. Relax. Nuk të thash që. No, I'm just telling you se e di që edhe shumica që ashtu menojnë. Edhe Unë s'kam menu kur gjona. Ashtu del në fakt. No, unë kam met të pika ku ti më ke thonë, jashtë të pëlqen si një, that's it. Yeah. Çka flasin tjerë të nuk... Yeah, po nuk e di, e ndjeva që u kuptu që ashtu, and it's okay se për një mero që ashtu, a kupton, nuk jam marrë kërkuj për të keq që i kupton senet që ashtu. Po edhe në fakt, nashti ajo ka mujt me kun edhe në kështu kulmi, edhe mas nej kama, merë dinati, nuk e di, shumë do sen që si shprej hiq, edhe it's okay. Është Se ti vesh se të poshtë mërzitur shumë. No, në fakt jo mërzit me ty, po për bisedën që kena pa. Po jam kënë të bo lojna. Nuk rej. Po jam kënë të bo Po lojna. s'po du me fol për atë pjesë, Po it's pse okay. merr kaq personale? Nuk i ku marrë personale. No, you did. Thjesht mendoj që e ki aftësinë, i ki vjet për me kuptu kur është momenti me bo lojna, e E kur the një herë s'është. këtë, faleminderit. E po. Po mos më quaj bad. You're not bad, Po, nashti është nuk i e bad. ki bu bad. Amo je pak, nuk menon shumë. It's okay, ajo ty të bën të Ama- mirë, apo No, kupton? po kjo du të me të bave ty me kuptu sa me lehtësi i marrë në senet. Seriozisht. Je, po tash edhe ti din që unë nuk do mendoj që je shumë inteligent për me kuptu kur është momenti me bo lojna. Okej? Edhe nuk pa të nevojë me më provoku. Ki Kush mujtë edhe- provokoj pre? No, ti e merr si provokim për kohë. Ah. Besom. It's not as Don't big. lie. Bano, No, bash bano sot. real. Kur s'ke qëllim jem. Bano real. S'ke qëllim jem Unë për për ta dhënë si këshill, bano real. Okej? Ti mendon që nuk jam real. Jo, nuk je. I thu, jamon vetës real, ndo sen edhe je shumë real, po ndo sen nuk je real as pak. Në cilat? Po tash nuk po du mi Ato fol. që the sot. Nuk, edhe nuk po du as ty. Ama ato që the sot. Po edhe aty po, Po çka rreth botës jashtit. aty hiq se hiq, aty s'bohet fjala, aty s'ki rrejt, as s'ki fol. Po pra. Është aty s'muj me të thonë që s'je real. Po edhe ajo të bën pak jo real. Po no, ajo të nuk bën i rrejt. mysterious. Po ki qef Po me jam- konë mysterious. No, jam punë tim. Po And it's më fal okay. pak. Pse unë me të kallëzu No. gjatë një Ej, mos e, No, po të sot një Please, bisedë një stop it, kështu stop it. Po më le të A flas. mos të pyeta mo, Më le të unë e flas. di përgjigjen. Bisedën që e fillova sot, unë tjetër ka dishta me dal. Ti nuk ma dha as mundësinë. E ku deshte me dalë? Tash kam mbaru. Okej, Po më po. beson. Nëse u konë me rëndësi, e kishe fol qëtash. No, unë e kam dashur. Masi, nuk po do me fol. No, unë e kam dashur me fol për diçka personale, ti s'ma ke dhënë mundësinë. Si është e kam kuptu që s'ja vlen. Me, as nuk du me përmen atë pjesë ma. Ti je konë të nis me fol edhe the jo nuk është gjatë që don me No, fol kanë- qëto. Edhe e Ajo kom kanë tjetër respektu- pjesë, prap tjetër pjesë. Edhe e kom Se respektu gjithmonë se për jetën. unë ty edhe tutna me të bo pyetje se bro, jam shumë honest që tash. Nuk du me të bo pyetje se nuk po du edhe ty me të shtim siklet, apo kupton. Për derisa jam anë vetës mysterious, në nga që Jo mysterious, çka është jashtë, është jashtë. Nuk vi me rënë me pyetje, jam unë më bë. No, I know, po që puna është ti ban pjesë e. No, po tash më bën më ndi keq, në qoftë se ti ki desh më shprej për diçka, unë sa ku më bën mundësi, No, se nuk okay. unë Jo, nuk është, unë po ta nuk jam asë një. No, unë po ta them në shumë qetësi, se thjesht I don't feel like doing it. Okay. Ama puna e jetës jashtë, ti edhe pse je në sytë publikut, tash diçka ke me majtë privat, po apo jo? As unë s'kallëzoj gjithçka, Po pra, kupton? pa është gjithë, se cili ka senet e veta që do me tregu ose që s'do me tregu. And it's okay. Nuk të nguci mu. I just, thjesht a din, ti e din shumë mirë që në njëri kur s'merr përgjigje, ndo sene, ja bën vetës përgjigje, ja jep vetës përgjigje. E për, sa janë të vërteta, sa s'janë, përgjigje që ja jep njëri vetës, ajo nuk dihet, ajo është, do më thonë, ato përgjigje që njëri ja jep vetës ndikojnë. Edhe ti e din shumë mirë këtë sen, se ti nuk je, ti je shumë inteligjent. Jam. Edhe, po je, për mu je, edhe, that's it. So, go for it. Go for it, çka? For çka do që i ka bën, çka do që i ka munduesh me bu, çka do që veç e ki bu, çka do që jetu e maru, I don't know. Veç, I will be your supporter, but nothing more. Okay. No. Që ke bajti? E më ki burë sot me dyshu shumë. Po çka? I dashur. Po çka? Për atë bisedën atje? Tash në që biseda sot i kena pas, po djes. Në dhomën e nejsa. Ha? Në salon. Po. Pjesa parë, pjesa dytë. Pjesa e parë folme për qonat tua. Pjesa e dytë u ndaloj sepse ti the nuk i harroj tash veç E, pa harron ti, unë s'harroj. No, po ti the Li, hajt ik mos të folim. Pe, It's okay. no, it's okay, sa, kur që sa kanë mëre, Po së kom, po po s'është diçka, ti vetë u bane me nerva kot. A? U bane, a? a? No, nuk jam. A? Nuk bëhem me nerva kot. Re, Rri ti. po pse? Tash ti në raport temin me ta do me ndërhy. No, ne. Atë e mle pra. Do në mik bisedës. Tash, une apo ti që i ke ikë sot? Tash të kaloj mërzia, tash do me fol. No. S'do me fol. Mërzia nuk, e veç. Çka po mërzi? Po tash, jo, për një me jam pak, a din babi që thëmë sot të budallicë. Pse? A din pse ja bën vetës? Unë gjithmonë tha my worst enemy, unë nuk kam, pff, kur gjuhë janë këta, çka i bëjnë në vetës? Se cili It's, për një me, it's Ku je dangerous. emotionally intelligent. Çka the, jam apo s'jam? Je, Okej, fal, nuk dëgjova. Je, jam maj vetës qashtu. Ama... Çfarë tipi? Qa Klodi? Qa Klodi? Klodi i keq. No, Po. nuk je i keq. Nuk je edhe bash i keq, ja bën vetës më shumë se që je. Edhe tjetë ma bajnë. For real, nuk... Hmm? Po, ti shikun i keq, besom se s'kisha nejt me ty. Në asnjë mënyrë. Përse, aj, nuk muj. Njerëz që e kam atë ndjesi që nuk, I don't know. Se vetë jam të qysh pak. E, që lëndrimi shprehet për shumë ma shumë se ti. But I think që ndjen shumë ma shumë se që fol. Kush? Unë? Çka bëj? Shumica e djemve janë. Çka bëj unë? Ndjen shumë ma shumë, në çdo rast për shembull, ki ndjesi shumë ma shumë se që e shpreh. Varet për çka. Po tash për shembull me kon s'po di, për shembull me kon se të merr malli për dikon. Po bjen llafi edhe nuk është është shumë normale se neve krejtve që të na merr malli. Po ti ndoshta krejtve jau ngon hallin, krejt kallzojnë sa i, janë tu e marrë malli për qato e qato. Edhe ti shkon e krejtve ju thu, po, mos e A din ju fol, po në fakt vetës nuk i fol. A po kupton? Ti qysh, e, kur nuk... Unë e kom vrejt në çdo bisedë që e kom pas me ty, gjithmonë edhe më ka ardhur shumë inat, u moj kësi intervistë për mu. Kur Jo intervistë thjesht unë, no, është sepse And it's okay, prandaj nuk ju futa mu këtyre bisedave. No, I know, po është më shumë për shembull, nëse unë jam, jam i aftë me ndihmu dikan, yeah. It's okay. Ama I don't want help. Ne lumi ti që po flenë. A ke kajtë dhe atje? Po të thaj, Hmm? it's nothing. No, no, kuptova. Atë kam I, I hope, nuk, I didn't. Qysh, I hope. Atë kam bo pyetje për mu. Po. Jo. Ha? Thash nuk It's okay. Ps- se e kuptoj çka kërkojnë pa më rrejt, nuk më më rrejt. No, për një me nuk... No, në më nëvër, mos është ndonjë gjë tjetër. është për një me ma shumë jashtë. I get it. Ue, Ha? ka ngel tash pik, Çka? çka ki met pa fol. No, jo më kur gjatë, s'është ndonjë gjë, thjesht si që kam folë edhe me ta njëjtë. E do të me bë skincare, ku me ditë, s'kena hangër gjë. sot. Po jam dobësu shumë. Sa jam kanë fillim e sa jam tash. Së më topi e se ka majtë. Çka qesh? Ti pse keshe? Kot. Edhe unë kot. Aj, zot. A mbarova bisedën sa të e thu që ika vetë? Hmm? A mbarova bisedën sa të e thu që iki, ona? Po ik. Jo që iki bisedës. Unë as ja nisa bisedës, as mendoj që maroj biseda. Pse a pritë naj llaf ma shumë, a? Çka? Pritë naj llaf ma shumë, a? Po i kujt? Thom, a pritë bisedë ma gjata? No. Qetë. Okej? I'm always qetë, mos ma... Po. No, sot... sot veç shkyrë. Çka? No, nuk... Mendon që s'jam e qetë? Bash me neva për gjana kote. Dukna impulsive? Jo, tash jo. E po. Thash pas një herë se më konë. He? The tash ju. Pas një herë se më konë. Ma herët ishe i mërzitun. Po, po nuk është impulsivitet. E sot pak po. No. Pse të lëndova me nësa na? Po. Me çka? Reagimi, të bane me nerva kot. Të lëndoj? Po të lëndoj, po se kuptoj pse. Po unë ta spjegova shumë mirë, unë, unë për shembull ty s'ta kuptoj, edhe nuk, nuk ta përmendi 100 herë, se mendoj që është pjesë që është jetë realisht, a kupton, është pjesë e jotja dhe nuk, nuk kam pse me bu qështu kot si ti për shembull. Kot une. It's, unë më dok shumë kot. Tu ba lojna njeri kot. Ja. Gjest kot se ti si njeri nuk je. Çka të bona më i qikë? Çka të kam bo? Mos e bë me nerva. Aha. I don't...